Ju e dini që si ka ndodhë importi energjisë elektrike. Faktikisht, qeveria, për mos me ja dhonë mjetet se kur e ka subvencionu blerjen e energjisë elektrike, okay. Për mos me ja qitë mjetet një kompanije të huj, Ketsit, e mos me, ju e dini shumë mirë, sepse pa. Edhe këtu i keni elaboru shumë herë në media. Ja ka qitë mjetet kekut, edhe keku e ka bli energjinë elektrike për Ketsin. Po ajo çka është e rëndësishme është që qytetarët e këti vendi e kanë pagu me faturat e tyre. Ose e kanë pagu në fatura, që është bot dy herë ngritje çmimit e energjisë elektrike, ose e kemi pagu për mes taksave në bugjetin e Republikës e Kosovës, sepse qeveria e ka subvencionu, që i ka ra me taksat tona, ta ka subvencionu faturën, ta ka marrë nga një gjep dhe ta ka vendos në gjepin tjetër. Po nuk ka, Zoti Ameti, nuk ka asë dhe një argument që dikush mundet me dalë sot, edhe me folë që këta nuk janë të korruptu. Absolutisht, do më thonë. Dhe gjë, korupcioni është në forma nga më të ndryshmet. Është me këta 781 kontrata e 209 milion tendera një burimor. Korupcioni është bëhet korupcion përmes nepotizmit, kur ti merë persona politik, partijak, familjar, i vendos në përpozita kyqe dhe orienton gjithçka si pas dëshirës dhe si pas tekeve partijake. Korupcioni është në mungesën e investimeve kapitale. Korupcion janë 881 milion. A e dini që edhe këto janë korupcion. Është formë e korupcionit është 881 milion, të cilat i ka shpërnda qeveria, kryesisht me vendime të Ministrisë e Financave, për mes skemave të njëhershme. Për në mes skemave po, subvencionuese. Absolut, ka bli paqe sociale. Sa herë që ka ro, bilionet ta shpres... Nuk mund ta quajmë korrupcion, se nuk është vepër penale, është përpjekje qeverisë për të blerë paqe sociale e bëjnë gjithandej qeveritë në fakt. A e dini çfarë, do me thonë? Në fakt, bile në këtë kohën e krizës dhe inflacionit madhë, ndoshta do dojë më shumë. Kishim edhe ish qeverinë hoti, në kohën e pandemis, që shpërndon të pako... Nuk mundesh me u krahasu koha e pandemis me vitin 2023, Zoti Ameti. Nuk mundesh me krahasu... Inflacion kemi pasur nuk mundesh, përshka krizës absolut. Globale, inflacioni ka qenë i madhë në dhe gjo, dy vitet e fundit. Inflacioni, na i kemi dhonë propozimet prej ditës e parë dhe disa prej ty në bile kanë qenë premtime elektorale të vetë Zotit Kurti. A i ka thonë që kur të vinë në qeveri, qumshti do të kushtoj ma lirë, buka ma lirë, po, sepse do e heki të vëshen, e dini shumë mirë, dhe më thonë, tash qarkullojnë vedot edhe premtimet e tina. Kur ka ardhë në qeveri, dhe më thonë, a i merë sot dy fish të vëshe, merë dy fish dogon, për shkak se është ngritë çmimi i produkteve dhe a i nuk ka leviz fare. Është skeme korupcionit publik, sepse ti po i përdor. A i zotë një atje, po i përdor edhe taksat e mija, edhe tuat që nuk i përkrahin politikat e ti, edhe po blen paqe sociale. A i dini ju që viti shkollor, do më thonë, për 3 vite radhazi ka fillu me vonesë për një mujtë, pakten për një mujtë, 3 vite radhazi. Do të thotë, viti shkollor ka... Për shkak të librave, po. Jo, vetëm për shkak të librave, për shkak të grevave, për shkak të... Në anën tjetër, ai del për shembull sot, na kemi pas një debat për librat dhe mënyrën se qyshe ka bo subvencionimin ministriat e librave me atë eksperimentin e famshëm në shtator, edhe ata dalin në fund vitit i shpërndajnë 38 milion euro, të krejt fëmive ka 100 euro. Qytetarët i mirë presin 100 euro, po më trego se cili prej qytetarëve, cila familje mundet me tregu që e ka një shenjë në shtëpi që thot që ja unë e kam ble këtë produkt. Ti e zgjidh problemin me 100 euro, ju ke bëj zgjidhja njerëzve për 3 ditë një javë, ushqime, shport e konsumit. Mirë po, ata ju kujtohet që i kanë premtu 160 qerdhe, dhe e dini sa i kanë ndërtu, 4 i kanë ndërtu, prej 160-ve 4 i kanë ndërtu. Ata kanë premtu shujta falas prej klasës parë deri te klasa e 5. Asnjëherë s'ka pas shujta. Ata kanë premtu që kanë me ndërtu biblioteka të reja, kanë premtu banim të përballueshëm për mësimdhënësat. Dhe asnjërin prej këtyre premtimeve nuk i kanë përmbush, edhe dalin ju shpërndajnë njerëzve karamela. A e dinë çuçi ka shpërnda? Ja ka jep 100 euro sikur fëmisë të deputetit, si fëmisë ministrit, si fëmisë atij që është në asistencë sociale. Po të gjithë fëmijëve, në fakt. A është e një, do me thonë, a janë skema këtu, këto janë për me ble simpatinë, edhe unë nuk isha çudit që thash Ministri Murati me dalë edhe me një pako të tilte, edhe pse nuk jemi në kohën e vitit ri, do me thonë me dalë si babadimer dhe me shpërndanë në të një dhuratëse, me të vërtit që ndrojnë keqë tani me rejtingun. Po në fakt, janë bajagi disa të palarat e cilat ju kanë dalë në shesh. Po mirë, me gjithat, në fakt unë pajtojme... Keqë përdorimi i bugjetit, i taksave të qytetarëve të Republikës e Kosovës,
më lejonit ju them që është formë korrupsioni. Derisa a morëm informacion si do ta bëjnë tash subvencionimin e librave, do të shkohet me të njëjtën formulë? Jo, nuk pat faktikisht. Unë insistova sot shumë për me